Një shfaqje dance i bashkohor ka marrë në shqyrti marrëdhëniet e ndryshme të mundshme mes trupave dhe tingullit, hapësirës dhe zërit duke përmirësuar. Mënyrat me të cilat veprimet gjallërojnë hapësirën dhe përvojat perceptuese të secilit kërcimtar. Në datat 26-29 shtator në teatrin eksperimental, shfaqja ndërthurje me koreografi të Daniele Ninarellos solli një qasje ndaj hapësirës, duke shpjeguar simbolikat. Teknikamente molto complesso. Teknikisht shumë komplekse dhe ka një gjuhë shumë të re për kërcimtarët dhe jam i lumtur për mënyrën se si e solla në skenë. Është një punë që kërkon një teknikë dhe një vëmendje shumë të madhe dhe që për mua është vëmendja që duhet të japim si qenie njerëzore. Ajo që u kërkoi artistëve në këtë rast është të kalojnë teknikën e tyre dhe të hyjnë vazhdimisht në marrëdhënie me trupin tjetër që kanë afër vetes. Koreografi italian merret me konceptin e trupave që janë në nomadizëm të vazhdueshëm dhe kanë marrëdhënie ndërvarësie. Che richiede una precisione e una është një punë që kërkon vëmendje dhe precizion milimetrik. Arrin një shpejtësi të madhe ndaj rrezikut është e përplasja. Është ndërtuar duke menduar muzikalitetin në mënyrën se si elementet e universit janë gjithnjë në marrëdhënie dhe të ndikuar nga njëri tjetri. Ndaj kërcimtarët sonte kanë bërë sipas me një koncert të bukur. Katër kërcimtarë përcollën gjuhën koreografike të Ninarellos në një bashkëpunim shqiptaro-italian.